Ka studiuar rreth 10 vjet jashtë Shqipërisë dhe ka çelur mjaft ekspozita në vende të ndryshme të botës, si Angli, Amerikë, Zvicër, Japoni, Francë e të tjerë. Dhe kishte një ëndër të vetme, të çelte një ekspozitë vetjake në kryeqytetin shqiptar Tiranë. Kjo ëndër me sa duket është bërë realitet për Leonardo Vocin, një nga nxënësit e piktorit të njohur shqiptar me banim në Gjermani, Gjelosh Gjokaj, I cili më së fundmi ka çelur ekspozitën e tij të parë personale në ambientet e lidhjes së shkrimtarëve dhe artistëve. Mes personaliteteve të artit shqiptar, ky piktor I ri ka ekspozuar rreth 60 punime në përmasa të vogla. Kam sjell vetëm pak, mund të them rreth 5% të gjitha punimeve dhe jam përfshirë në formatin e vogël. Dhe besoj që kjo është si thosh një paraprgatitje për një ekspozitë tjetër ndoshta të një formati më të madh. Të themin nga formati në kuadrat edhe nga pesha e punimeve. Piktura e Leonardo Vocit dallohet për komunikimin e ngjyrave dhe të formave. Seria e pikturave të ekspozuara në këtë ekspozitë të parë personale karakterizohet nga ndërthurja e ngjyrave blu dhe të kuqe, që sipas piktorit janë studiuar të përgjatë për të dhënë efektin e tyre. Ndërkohë që punët e tij janë ndërtuar mbi tema të përcaktuara mjaft mirë dhe mbajnë mbi vete tituj si Afrodita, Princi I vogël, Fisniku I pasur, Teuta e të tjerë.